Mirëmëngjesi për ju në studio, mirëmëngjesi për gjithë miqtalarmit, mirë se po takohemi edhe sot, premohemi kështu prej kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina, këtu bashkë me njerëz dhënëse kësaj kompanie, o zonja Arjeta, cilën po e falenderoj shumë që këtë mëngjes është bërë pjesë e jona. Mirëmëngjesi, edhe mirë se erdhën hala. Mirëmëngjesi, përshëndetje për gjithë kolegët dhe gjithë shikuesit e ATV-s. Faleminderit shumë. Po ndalemi pikrisht tek kjo gjendje aktuale, tek këto problematikat e fundit ku shumë qytetar të Kosovës faktikisht, sidomos disa qyteteve të caktume, njështu si që është edhe Fush Kosova, po përballen me problematika të mungesës ujit. Qëfar është duke ndodhë dhe si është gjenja momentalisht? Po, si pasoj e rreshjeve atmosferike mbi vendin tonë, ne kemi pas turbullir të ujit në kanalin e Ibër-Lepencit, kanal prej të cilit merret uji pa përpunuar për të trajtuar pastaj përpijen në impiantin e trajtimit të ujit në Shkabaj. Kjo gjendje nuk mbahet mend, sepse ne kemi pas edhe më parë turbullir të ujit edhe në kanal, edhe në liçene sipërfaqësore Batllava dhe Badosi, mirë po nuk ka zgjat kaq shumë. Ne nuk mund ta marrim atë ujë që është në kanal dhe ta trajtojmë, andaj impianti i trajtimit të ujit në Shkabaj është jashtë funksionit që 2 ditë. Ndërkësh ne 24 orët e kaluara kemi bërë disa zgjidhje alternative teknike. E kemi rifunksionalizuar pas 5 vjetësh gypin me diametër 400 mm dhe gjatësi 2 km nga rezervuari i Arbris për të përcjellur uji prej fabrikës Albanikut apo Batllavës në rezervuarin e Arbris dhe prej rezervuarit e Arbris të shkoj uji në rezervuarin e Shkabajve që më pas të shpërndohet për konsumator. Çështjen e lagjës Kalabria në Prishtinë neve që kemi zgjedhë pra përmes zgjidhjeve alternative, Obiliqin sot e kemi pak më problem, ndërkaq më skeqi është komuna e Drenasit, sepse Drenasi nuk ka asnjë alternativ përveç që ta merr ujin në kanalin e Ibër-Lepencit, ta përpunoj në bivolak dhe pastaj uji të përcjellet në fshatin Qikatove Vjetër që të bëhet shpërndarja te konsumatorët e Drenasit. Pra Drenasi është më skeqi. Po ashtu edhe Fush Kosova, sidomos katet e larta, aktualisht jemi duke e furnizuar përmes këtij gypi Fush Kosovën, diku 85-90% e konsumatorëve janë duke u furnizuar me ujë me një orar që ne veç e kemi dhënë nga ora 17 deri në orën 22 dhe nga ora 6 deri në 9 të mëngjesit. Por shpresojnë që sa më shpejt kjo gjendje të eliminohet, pra të kthjellet ujë në kanalin e Ibrit, kanal i cili menaxhohet jo nga ne, por nga ndërmarrja Ibër-Lepenc. Kështu që fabrika jonë është duke funksionuar, mirë po nuk mund të funksionoj sepse ujin që e merr nga kanali është i turbullt, gjë që ne duhet na ofrohet ujë që mund ta trajtojmë në impiantin e trajtimit të ujit në Shkabaj. Jemi mobilizuar të gjithë teknikisht që të bëjmë një zgjidhje, me të vërtetë është e vështirë edhe banesat në Fush Kosovë, një pjesë sidomos ato katet e larta kanë probleme, mirë po ndërtesat të cilat nuk kanë pompa në brenda bodrumeve të tyre që ta shtyjnë ujin deri në pikat deri në katet e larta duhet të vendisohen dhe të vendosin pompa në ndërtesat e tyre, jo për thash, por edhe për periudhat vijuese sepse mund të përballemi me situata të tilla. Ndalemi tek kjo pjesë, në rast se do të ketë vazhdim të rishjeve të shiut të kësaj sasie, do të ketë prapë, do të thotë, ndalesë në ujë. Po, krejt varet nga natyra. Kjo është pjesë e natyrës. Nëse uji turbullohet, ne duhet ta ndalim prodhimin që atë sasi të ujit që distribuojnë te qytetarët jetë përpije, tjetë i përshtatshëm përpije. Ndërkaq po shpresojmë që shumë shpejt do të kthjellet me sepse nuk ka rreqje të vrrullshme të shiut siç kishim para 2 ditë dhe kjo varet nga natyra se sa shpejt do të kthjellet apo do të bije niveli i turbullirës së ujit në kanalin e Ibrit. Keni marr po besoj edhe ju ankesa prej qytetarëve, prej banorëve të shumë vendeve. Po flasim edhe për një rast në qytetin e Pejës, në fakt, kemi dëgju disa raste faktikisht të disa banorve, të cilët thonë se uji nuk është i pishëm, i vje me gjana cilat ndoshta nuk munden me shfrytzuat. Ne nuk menaxhojmë ujësjellësin e Pejës, ne menaxhojmë 8 komunat që realisht i përmendëm edhe më herët, përfshirë Prishtinën, Podujevën, Shtimën, Lipjani, Drenasi, Graçanica, këto për rreth. Atë ujë që ne elshojmë për konsumatorët, distribuojmë të konsumatorët, është i përshtatshëm për pije, sepse ne kemi laboratorin e akredituar brenda ujësjellësit që bën analiza fiziko-kimike dhe bakteriologjike që më pas ujë të shpërndohet te qytetarët. Ujin që ne elshojmë është për pije.
Ne përshpesojmë shumë që kjo situatë kaloj shumë shpejt. Përshpesojmë, do shta, ne jemi baras me konsumatorët që nuk kanë ujë, sepse edhe unë vetë, edhe pse jam pjesë e ujësillës, që 20 vjetë vetë e kam përjetuar atë shqetësim, kështu që i kuptojmë plotësisht shqetësimin e qytetarëve, kemi pas fyerje, sharje, ofendime nga më të ndryshmet, mirë po... Faktikisht nuk është në dorën tonë. Nuk është në dorën tonë. Sigur, faleminderit shumë për kohën, pjurojmë shumë sukses, dhe sigurisht dhejmë këtu afer, gjithmonë që t'ju informojmë gjithë shikuesit tonë për gjitha e gjonë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Mirë atëherë, me kaq nga Ujësillë Tirana.